Përshëndetje, mirë se keni ardhur në emisionin Para dhe Pasurime, mua Besart Kadian. Analizat që ja bërë shpeshherë për ekonomi shqiptare është thënë se qeveria ka marrë masa për të luftuar informalitetin në ekonomi, për të garantuar konkurrencë të drejtë midis bizneseve të ndryshme. Ju kujtohet që para 4 vitesh ja marrë masa deri diku që biznesi i quajtë jashtëzakonisht drastike dhe sot mund të bëjmë analizë atyre që çfarë është arritur për sa i përket luftës ndaj informalitetit. Për diskutuar efektin dhe impaktin që ka mbi bizneset, kam të ftuar zonja Mira Pogaçi, analiste biznesi. Mira, faleminderit që pranon ftesën. Faleminderit Besart për ftesën. Mira, në diskutimet që janë mbajtur, pra duke qenë se edhe ju i keni eksperiencë në terren. Si shihet ose çfarë ndjesie ka biznesi për sa i përket pikërisht asaj që thuhet? Nga anë e qeverisë, lufta ndaj informalitetit. Ti përmendë kanë kaluar 4 vjet. Në fakt nuk e kemi kuptuar që kanë kaluar 4 vjet. 4 vjet janë shumë për të marrë hapa të rëndësishëm dhe për të sjellë ndryshime të rëndësishme dhe konkrete, të cilat nuk janë ashtu siç do të dëshironim gjithë të ishin. Cila është situata e informalitetit? Informaliteti është një term që nuk preket dhe nuk kuptohet shumë. Çfarë po flasin këta për informalitetin? Çfarë është ky informalitet? Pse na e lodhin kokën me informalitetin? Informaliteti është, që ta sjellim në term, siç përmendet fjalën terren ose praktik për gjithë, është shumë njerëz të punësuar, të cilët nuk kanë paga reale deklaruara, nuk kanë sigurime shoqërore dhe shëndetësore të paguara korrektësisht për ta, dhe tatim të derdhur për shtetin. Pra, informaliteti, mora shëmbull punojësit, nuk është shqetësimi shtetit, është shqetësimi shumë shëqëror, do të konsideroja më personalisht. Qëfar është informaliteti? Është një produkt i cili hynë në tregun shqiptar në përmjet rrugve jo formale. Mund tjetë një produkt kontraband, mund tjetë një produkt i falsifikuar. Kjo produkti mund tjetë ushqimor, që ne e konsumojmë, mund tjetë dhe ilaç, mund tjetë dhe barna, mund tjetë dhe një pajisje e cila ndikon të ne. Mund tjetë karburant i cili në ndotë mjedisin. Pra, informaliteti është një ekonomi e pa drejt e cila ndikon në jetën tonë të përdiqme dhe pastaj në financat e shtetit. Që shteti ka një interes primar, po dhe vetë ne si qytetar, edhe si lojtar, si pjestar të shëqërisë tonë, duhet jemi besoj dhe në formatin të analistë të biznesi, por dhe në eksperiencën të, ka shumë biznesi që janë të regullta. Pa. Dhe ndërkohë saj që bizneset e rregullta kërkojnë formalizim të ekonomisë, për njëherë ka një diskutim që këto nuk janë masa të duhura, qeveria po bën represion ndaj bizneseve, pra do të bëjmë kujdes, Shqipëria është e varfër, mund bëj formalizim kaq shpejt e tjera me radhë. Si adresohet kjo çështje, se ashtu siç tham, pas 4 vitesh jemi akoma thuajse me pandryshim thelbësor për sa i përket luftës ndaj informalitetit. Kërkesa për të shmangur këtë ekonomi informale është e drejtë, edhe nuk kuptohet drejtë prej faktorve të ndryshëm, nuk janë. Më thënë, në një, para 2 vjetësh u bë një fushat, themi një event, një marshim, i cili kishte një moto, nuk e di nëse do kujtojnë shikusit, po, ka që kishte një moto për një ekonomi më të drejtë. Ka që me të umbacët e zinë simbol, po? E zinë, e bëri vetë biznesi për t'ju drejtuar biznesit të ngjashmëve të tyra, se cilat janë pasojat e një ekonomie informale. Masat e informalitetit nuk janë të mirë pritura, sepse ato masa vinë dhe zbatohen bashkë me politikën fiskale, nivelin e taksave që tike aktual në vënd. Në qoftë se një biznes, i vogël, i mesëm, i qëfar dhe loj forme, apo në varsit e industris, e ka të vështirë të përbaloj nivelin e taksave cile ka jo industri, të përbaloj 25 dokumenta deklarime në muaj apo në vitë, kosto shtesë administrative për të mbajtur biznesin informal, natyrisht që i duken këto masa të vështira. Pra, informaliteti është i mirë, po, formalizimi është i mirë, por duhet vi bashkë me disa kushtet të tjera, dhe nuk mund tjetë një tem e vetme dhe një dëshirë pa u shoqëruar me ca prerekuizite. Po ndërko, informaliteti ekziston kur ka dhe korupcion, pra mund të anashkallohet dhe pushtetit. Ndërko, qeveria gjithnjë ka thonë, ose më mirë administratat e morë, gjithnjë është shprehur që ne do shkojmë në një profesionalit tek biznesit, komuniteti biznesit, për të adresuar problemet që ata kanë. Për fakti që sot, faktën edhe drejtorët e tatimeve doganeve janë emëruar të rinj, fakti është që dhe të ardhur nga tatimeve doganeve të paktën për 2 muajt e parë nuk janë të larta, tregon që këtu po ndodh diçka, pra formalizimi ekonomisë nuk ka ndodhur gjithsesi, dhe të ardhurat nuk janë të larta siç pritej.
Në lidhje me deklarimin ose të ardhurat e fillimit vitit, nuk e dim nëse është vetëm faktor informaliteti, është sezonal, sepse vim pas sezonit të festave të fundvitit i cili rritet me shpenzime më të rritura dhe tani kemi një tkurje apo vjen për një situatë që jemi para zgjedhjeve lokale. Të gjitha këto ndoshta bashk mund të ndikojnë. Në lidhje me korrupsionin. Po, pra korrupsioni si fenomen që çon drejt informalitetit. Tani e gjitha është një kulturë e përgjithshme, sepse informaliteti, atë që ushqen më shumë është korrupsionin. Dhe persona të cilët nuk person subjekte të cilët nuk deklarojnë. Këto vjen shoqëroq me kulturën tonë, e cila nxitet pak a shumë nga korrupsioni. Pse unë duhet të deklaroj, unë nuk konkuroj dot drejt në treg, tani po hedhim hipoteza, përsa kohë dhe një person tjetër, një subjekt tjetër që kryen aktivitet me mua po njësoj, do ta zgjidhë çështjen nëpërmjet ushqimit të korrupsionit. Pra, informaliteti dhe të gjithë këto elementë si korrupsioni i cili e ushqen janë problem konkret, do të thënë. Andodh korrupsioni për shkak të kostove të larta për të qenë formal. Pra, korrupsioni është më i lirë si fenomen sesa formalizimi. Unë nuk mendoj që është më i lirë. Unë nuk mendoj që është më i lirë. Kjo vjen për shkak të një kulture të dobët ekonomike që kemi ne të gjithë, do të thënë, në vend dhe si popullsi. Njerëzit nuk dinë se sa paguajnë fund të muajit, se janë tatimet që mbajnë dhe jo më të kalojnë një pjesë biznes. Ishte rënë në marrim në rrethe të ndryshme, ti ke bizneset vogla familjare që janë dyqane të llojit mix, produktesh me të cilat ato jetojnë. Kultura, konceptet ekonomike janë të vështira për t'u asimiluar dhe për t'u vënë në jetë. Kështu që korrupsioni, unë them, nuk është më i lirë se formalizimi. Por, korrupsioni kryon një marrëdhënie të drejtë për drejtë me personin me cilin ti po kryen këta akte të ligjshëm, dhe në një farë mënyrë një siguri në Shqipëri, kjo lloj gjëje nxitet, kjo lloj kulture nxitet. Ti mbaron punë më shpejt, është çështje kohe, do të zgjidhesh hall edhe drejtohesh te kjo formë. Pra, kemi nevojë për një çrrënjosje, për një edukim në të gjitha drejtimet dhe shteti duhet t'i japi besimin e duhur që formalizimi është bëhet për të rritur bizneset, për t'i kthyer ato në një gjendje të shëndetshme, sepse ti je informal, je i pashëndetshëm. Dhe mund të përmendim disa gjëra, me që kemi bizneset vogël. Kush është informal, nuk merr dot një kredi për të rritur, për të zhvilluar biznesin e tij, gjëja më elementare. Dhe nuk kryen dot një sër transaksionesh pak më të mëdha, pak më drejta, nuk paguan dot punonjësit ose veten, nuk përfiton dot disa shërbime. Kështu që duhet kuptojmë që formalizimi është i mirë dhe shteti duhet ta përcjellë këtë. Formalizimi është i mirë dhe unë do të ndihmoj për ju, për biznesin, jo për të mbledhur më shumë taksa. Po ndërkohë shteti në formën e vet, qasjes që i ka bërë gjithë fenomenit, mendoni që ka qenë e drejtë kur të paktën në publik është thënë më shumë pjesa e ndëshkimit nëse nuk formalizohet sesa pjesa e benefiteve, përfitimeve që ka biznesi i vogël nëse formalizohet. Pra ka qenë qasja e gabuar më tepër e ndëshkimit pa i dhënë argumentimin e përfitimit të biznesit. Në 2015-ën, kur morë dhe aksioni mund të pak të nga jo që kujtoj unë, më i madhi në lidhje me formalizimin, i cili u shëqërua me vendosjen e gjobave shumë të larta, deri në 10 milion lek të reja. Kjo qasje ishte shumë e fort, shumë agresive, nuk mendoj se ka qenë duhura. Për më tepër që dhe mënyra se si vazhdoi mëtej, gjykata kushtetuese u shpreh apo jo? Gjykata kushtetuese u shpreh dhe mëtej u bën ndryshimet, pra kjo gjob raposh, gjobat u bën më proporcionale ashtu siç edhe kërkon edhe kushtetuta, por nuk ishte një qasje shumë e mirë sepse është të gjithë ato subjekte që punojnë në informalitet duhet kuptojnë që do të formalizohen dhe nuk do të jenë të penguar nga shteti për të kryer aktivitetin e tyre më së mirë. E kuptoj, po sot pas 4 vitesh, çfarë balanse mund të bëjmë neve? Pra, si e shihni të ardhmen, çfarë do të përmirësuar për të rregulluar këtë fenomen që i quajtur kulturor dhe ndoshta është edhe çështje kulturore, por impakton direkte dhe pjesën ekonomike, pra ta hyrat në buxhetin e shtetit, atë që thati sigurimet shoqërore, pagat e qytetarëve dhe kështu me radhë. Pra, si e shihni ju zgjidhjen, çfarë thot biznesi që duhet nga ana e administratës tatimore apo nga qeveria?
për të bërë partner në ulljen e informalitetit. Mendoj që ka një vullnet nga sipërmarrja shqiptare, veçanërisht nga ajo vendase e cila jeton dhe ka të lidhur gjithë aktivitetin dhe jetën me Shqipërinë dhe ndoshta edhe disa vende të fqinje, ka një vullnet nga biznesi, por informaliteti dhe formalizimi nuk është një kauzë që mund ta bëj biznesi i vetëm ose mund ta bëjnë qytetarët të vetëm. Iniciatori ai që do të japi indicien, do të japi planin e punës, do të bëj strategjinë, duhet të jenë padyshim organet shtetërore. Organet vendimarrëse dhe lizbatuese duhet të ketë një strategji afatgjat me faza, duhet të jetë e hapur, duhet të jetë dhe duhet krijohet një besim në marrëdhënien shtet-biznes që kjo strategji ka këtë synim, formalizimin dhe një jetë të shëndetshme të biznesit dhe jo një qëllim të mëtejshëm që mund të jetë rritje taksave dhe një pasiguri. E pjesa e rritjes së taksave, a nuk ishte hapi gabuar, kohën e gabuar, pra rritjen e taksave, pastaj kërkohet formalizimi ekonomisë. A nuk ishte e kundërta? Po, strategji. Si strategji do të ishte më mirë e kundërta, mendoj për mendsinë që ekziston në vendin tonë, për mendsinë për gjithë kulturën që ne folëm, mungesën e kulturës ekonomike dhe ndërkohë, thuaj shpesh që Ballkani është informal, por Shqipëria sërish mbetet pak në statistikat e vendet më informale dhe të rajonit Ballkanit. Si ndikon kjo për thithjen e investimeve të huaja? Të gjitha informalitetin e ekonomisë. Çdo investitor i huaj, investimi i huaj, i cili do e shef Shqipërinë si një treg ku nuk ka prezencë, pse jo që nga interesante për turizëm, për imobiliare, apo për industri prodhuese dhe për punuese si fasoni dhe me radhë, stepet me njëherë sa po kupton figures të dhënat ku pozicionet ku qëndron Shqipëria. E përmëndim gjithmonë, nivelin e korupcionit nga Transparency International, Shqipëria është në vënd të lartë, pash para pak ditësh për arsye tjera, që nga vitin 1999 deri në 2018-ën, Shqipëria kishte lëvizur vetëm me një pikë në nivelin e korrupsionit. Pra 20 vjet ti ke qenë stabil si vend në një nivel shumë të lartë korrupsioni. Stabil në korrupsion. Stabil në korrupsion, domethënë ndoshta kanë ndryuar aktorët, por jo niveli. Banka Botërore me raportin e saj Doing Business të sjell të gjitha problemet që ka vendi jon, po ashtu dhe Big Four apo të tjerë aktorë që janë në vend tregojnë se cilat janë vështirësitë këtu, cili është niveli taksave, cili është niveli deklarimit dhe me radhë, që nuk është fare Shqipëria vend atraktiv me këtë lloj politikash, dhe nëse është natyralisht prej pozicionit apo prej mundësive jo dhe resurseve të pashfrytzuara, po jo prej, domethënë benefiteve, themi, apo avantazheve të ndryshme fiskale. Nuk ofrojnë të ne avantazhe. Qoftë në falë edhe të VSH-ja, ti je 20%, ke vendet fqinje me 18%. Me TVSH të diferencuar për produkte të ndryshme dhe me radhë. Domethënë në rajon nuk je nivelin. Sa shtete kanë, po ajo që thoni TVSH të diferencuar dhe shumë shqiptar, pjesa kryesore e buxhetit tyre e zën produktet ushqimore. Pra gjysma e shportës shkon për produktet ushqimore. Dhe për të lehtësuar ato shtetet kanë TVSH të diferencuar. Pra e bëjnë 6% apo 8% që Kosovën, Maqedoninë. Po. A është diçka që duhet që kërkohet nga komuniteti i biznesit, pikërisht për të lehtësuar, pra për të bërë kostot më të ulta për qytetarët? Ka vite që kërkohet nga komuniteti biznesit, por kush është e rëndësishme te produktet ushqimore? Nëse marrim, shohim statistikat që nxjerr Instati, institucioni ynë, shohim që një pjesë e madhe, 50-60% të buxhetit familjes shkon ende për ushqim. Ushqime primare bazë dhe pjesa tjetër që janë po prapë ushqime apo detergjent dhe që furnizojmë vetëm shtëpinë. Atëherë, për sa kohë jemi në këto nivele shpenzimesh për ushqimin dhe jetesën normale të familjeve, le të reduktohet TVSH-ja për ushqimet dhe të pasurohet në çmim, sepse ky është qëllimi, që të pasurohet në çmim. Tjetra është duke qenë se jeni në rajon me TVSH të ulur për produktet ushqimore Kosovë-Maqedoni, një fenomen i cili jo mund të ndodh, po ndodh realisht tani që ne flasim këtu. Gjithashtu shqiptar blejnë është që blejnë jashtë. Nëpërmjet patjetër gjitha qytetet kufitare, nëpërmjet makinave private, furnizohen me karburant jashtë, furnizohen dhe me ushqime jashtë.
Atëherë, një subjekt i vogël që ka një biznes, që shet fruta, perime, produkte të ndryshme ushqimore, por dhe një biznes i madh i cili është temi një supermarket, vendas, pse duhet të investoj në një më shumë në një situatë kur është gjithmonë i cënuar nga faktorët brendshëm, nga informalitet, nga konkurrentë pandershëm, edhe nga eksporti i fuqisë blerëse. Po marrim të pjesa e ushqimeve, kështu që të vëshëja ushqimore duhet të rishihet. Nuk po themi të shpikim rrotën, por të kopjojmë nga çfarë bëjnë edhe vendet e tjera fqinje dhe çfarë ndodhen në Europë. Cili është argumentimi që bën qeveria, sikurse nuk bëhet do ketë një arsye tim, pra do është pjesa e uljes së të ardhmë me buxhetin e shtetit dhe me kaq mjaftohet apo ka argumentime të tjera që mund nxisin informalitet? Një argumentim përveç që mund të jetë ulja e të ardhurave në buxhetin e shtetit ka qenë që nuk do të pasqyrohet në treg ulja e çmimit në momentin që ulet të VSH-ja. A nuk i besojnë konkurrencës? Nuk i besojnë biznesit. Domethënë qeveria trajton me mungesë besimi biznesit. E paragjykon sjelljen e biznesit. E paragjykon. Domethënë do ulet të VSH-ja, por prapë ju si biznese nuk do t'i ulni çmimet. Mendoj që ky dyshim ka mekanizma rregullues. Pastaj dhe në rast se bizneset nuk do t'ulin çmimin, atëherë do të vuajnë të njëjtat pasoja siç i vuajnë edhe sot. Në momentin që kemi eksport të fuqisë blerëse. E kuptoj. Kështu që do të vendosë vetë biznesi pastaj për fatin e tij. Ndërkohë, nëse keni ndonjë mendim për sa i përket ndryshimeve të reja që kanë ndodhur në tatimet e dogana, pra ka qenë performancë jo e mirë këtyre si për drejtuesit. Drejtuesit e tyre, po. A ka qenë për shkak performancës së mirë të tatimeve të doganave, pra si shef biznesi këtë ndryshim? Nuk ndihem shumë e përgatitur në fakt për këtë pyetje.